Banorët e Sharrës vijojnë që të kundërshtojnë zgjerimin e landfillit. Ato janë të shqetësuar pasi kanë frikë se nga zgjerimi mund të preken dhe shtëpitë e tyre. Të gjitha i kanë marrë, të gjitha. Kërkojnë nga bashkia planin e projektit. Unë dua në radhë të parë pe bashkisë, ndash kush e ka bërë këtë projekt, që të më garantoj për shtëpinë. Unë s'um bëj një investim, kam tre çuna, i kam të mëdhen, duhet të bëj një investim, s'um bëj ose t'japin shumë një projekt, një gjë, se çfarë është, toka të morën, e di s'ke theme. Sipas tyre me zgjerimin e landfillit, jetesa aty ju duket e pamundur. Shtëpisë me ishull kemi ngel, si me ishull, pa tokë, pa gjë, të dëmshpërblen. 100 lym tokë, nuk janë shpërblyer, a pema si gjë, unë s'ka marr as i lek këto. Me krimin e landfillit të Sharrës, banorëve të zonës u janë marrë tokat, nga ku një pjesë e madhe nuk kanë marr as kompensim. Gjithashtu, kanë humbur puset e ujit dhe sipas tyre, me zgjerimin e landfillit mund të rrezikohen varrizat 500 vjeçare dhe xhamia e fshatit.